Radio 1 sjell për ju Historinë Vargje nga Hafiz Ali Korça. Vajtja e djemve prap në Misir, edhe e pilluara e tyre për Jusufën, e si ja dha në letrën e tetë, e qysh u shfaq Jusufi. Një letër që ju kish dhën, djem të azizit me të shpënë, edhe me goja than, halë që pat në jaqan. I mathë rezike ka zën, me gjithse i shtëpinë tënë. Sa plaçka që kemi prur për të marë pak zgrur, që do s'ka në fare vlej, të poshta s'ka ku të vej. Po na matni pak zdrithë se mëndshuemi të gjithë. Falna se Zoti vërtet ta shpërblen në të dy jetë. Dhe letra që ish prej plakut, prej Jakubit të Isakut, thosh, Aziz, Zotni i ndjer, atër gjyshër kur do herë, e keqja mi ka ndjekur si deti janë përpjekur. Gjysh në tim në zjarë e hodhën, e munduan sa e lodhën. Fare gjës kanë fituar, se Zoti e ka shpëtuar. I vuri thikën ti meti, i ati gjës e gjeti, zbriti dash në Gjebraili, i adha e theri Halili. Kisha një djalë, ma muërn, ti mbi dhe në fushën zuën, këmishën me gjak më dhanë, e hangri ujko më thanë. S'më shojnë sytë së qari, kam mbetur si fill prej bari. Mbanja në vënd të Benjamin, dhe atë më mbajtë tin. Prej neshtë jesh zemër larë, se s'vjedhim s'pjellim kusar. Po mi qove të bekova, po mi mbajtë të mëllkova. Pastaj breza gjerë më shtatë, mës shpëtoni nga belatë. Pa kënduar letrën mirë, zuri për të pshertirë. Nisi trupi ti dridhej, se mban të vendi po hidhej. Jo tha, ndërman të hajkini, që punuat hajdini, Jusufit e Benjaminit, por si shqiponja jurinit. Por ti lëm ato të parat, se nuk ju arinin farat. Ti, mos je Jusufi, tha. Unë, tha, me gjithë vëllan, Zoti madh pas të lëvda, të qenë kam me jetë gjatë. Më dha një këmbë të lartë, më vuri në front të artë. Kush ka frike është ndëruar, dhe të liga s'ka punuar duron qeq nga njerëzia, nuk ja humbet Perëndia. Vërtet, than, të ka bërë Zoti madh mbi ne të tërë, ne jemi më fajtorë, prandaj mbe më fort gjorë. Sot shkujdesur, tha, të jini prej meje qortim nuk kini. Edhe Zoti ju dhuroft më katët, mos ja u shkroft. Merni këmishën e shpini, ti meti për para t'jalini. Mos do Zotin atë kohë i hapen sy të sho, të mblidhi gjithë të vini në shtëpi njeri mos lini.